Shikues të ndëruar, po takuemi edhe këtë hënë bashkë me Alisen, Alisa Brahon, migën time, bashkëpunëtorën time. Mirëmbrëma e nderuar, siç thua ti, edhe pse këtë nuk duhet që do ta vjedh, se është e ke patentuar, edhe na zë belaja se kanë filluar tani e ke vënë apo jo gjithë dynja, po thonë kanë patentuar, se kanë patentuar edhe këta kolegët tan. Edhe pse pak bëhen çesharak, E ndëruar dhe i respektuar e kam unë, ose e ndëruar dhe i respektuar. Se kam qef me fuqizu pak. Është shumë e veçantë se ka një ka to kohë. Ka një ka to kohë ku njerëzit i drejtoheshin njëri tjetrit me kaq shumë lëvdata. Por, me gjitha të, ne kemi vendosur që sot është emisioni jon i parë për muajnë shkurt, i cili shpresojmë që të jetë më i shkurtër dhe do të jetë më i shkurtër se do të ndihet, se me ditë e dim që është më i shkurtër sa janari, po janari mua më zhdukur të paktën një 60 ditë, se ditë. Mu 90 më zhduk, edhe me si kam prit, me si kam prit me e kry, edhe për fatë mirë u kry. Si është përdojnë, edhe shumë njërës të tjerë janë ankuar për egzaktësisht të njëjtën gjë. Të gjithë ju është dukur shumë i gjatë janari. Mendoj që kjo ka pas të bëjë me dy faktor. Një në rast të parë që një pjesë e mirë e njerëzve i kanë marrë rrogat për gjatë muajt dhjetor, sepse janë treguar dashamirës pronarët, dhe sidomos pronarët e medjave që ne e dim se sa e vështirë është në çështjet e pagave dhe i kanë kaluar pak më herët dhe po kryesisht janari kritikohet shumë edhe si më thonë është i bezdishëm për shkak çështje financiare, jo për një arsye tjetër se fundja ka edhe pas shumë tjerë që i kanë 41 ditë. Po po kanë në natë rrugën e dhjetorit kanë ngel prej fundit të dhjetorit deri tani. Sidoqoftë më pëlqen kjo si më thonë, përfundimi janarit, sepse fillon një farë entuziasmi i ri. Edhe një entuziasm të edhe shpërfasht një mims, që e kjo zhjetë për mduke te. Po. Edhe regjia e ka gati. E ga e kam vjedhë, është të pajë, po shkur t'i erdi, po ti kur do vish, ti kur do vish. Po, kjo. Kjo. Pak e trish, po edhe pak shumë, se e ka një... Një dos të vujtjes. Të vujtjes, po edhe shkur t'i e ka një dos të melankolis. Kështu, edhe në Napëlqen, jemi nga pak melankolis. Do mos në njerë që jetojmë në Prishtinë. A është e vërtet që Prishtina është shumë melankolike? E ka një një zymëtësi, mos ndoshta është për shkak të godinave, të kurvave. Nëse le Prishtinën se flasim ma vonë për Prishtinën se ka pas shumë zhvillime në Prishtinë, kështu që për Prishtinën flasim ma vonë. A, do të kalojmë ma vonë. A të flasim për Leposavicin. Hajtë njëherë, që ke për të thonë për Leposavicin? Nëse për Leposavicin së pëdu me thonë shumë. Ti e një pak më mirë. Nuk e një asonë shumë, se ty besim konë korë. Pak t'jem konë, po nuk e kom eksploru. Po, si që ke po, së fundi, aty ka da një video, pak sa skandaloze e quajtur. Nejse, nuk përdu me komentu me epitete. Jo, po edhe literisht, nuk e mirë se... Nuk e kam nxjerrë vetë. Kisha me rakë, se mos të nga kishtë bërë në një të pambërë, se i kemi gati amën që të na... Po, ka do një video ku nën kryetarja e Leposavicit, serbe, merë substanca narkotike, po s'pudu më merë me këtë pjesë shumë, po me pëlqeu ironia që ka bo një ish-minister, Aleksandar Jablanoveç, edhe besoj regjia në jash faq deklaratën e ti, edhe ke pak thëmbuese. Tërgonë, po, mesaj më rritë. Thuaj që prej kur erdhi VV-ja në Leposavic ishte vetë zi pas ka dhe barë. E bukur ke kjo. Për ndryshe, me këtë e ka bo një rënit bukur edhe një shqiptar, tash mikujen Besnik Karaxha. Që i përshëndesim dhe falenderojmë shumë që në ngarkonë me. Unë së përfalenderoj, se fundja i për veti, po së ta në vishë ja marim. Po pra, po ja marim edhe aset pysim, aset paguajmë. Kjo është me Koran Muratin, edhe së pëditash, sigurisht është edhe me mbishkrimin e Karaxhës. Është e Koran Murati gjatë një aksionit PSD-s, po mbjellet. Po, që kanë gjuajtur me mjallë. Po, dhe kjo thëtë që e Korani kur ti... Po, mnej, Komuna Leposavicit kur t'ju vjen mali. Ke shumë e bukur edhe kjo. Ka pas edhe shumë komente tjera. Unë jam rezervu, zënja bravo. Edhe unë, edhe pëse më duke si kur kaluj pak si në heshtë, ja, do me thënë. Shqipëria është më shumë e skandaleve, po të kishtë ndodhë kjo gjë, e njëjta e kujvalentja në Shqipëri do të ishte bërë namë, të me thëmë. Për disa të vetëm në rjetët sociale, se dhe neve nuk nga bëtë vonë. Për ne është vetëm të rjetët sociale, të komentit, të studi. Unë në thëmë drejten i jëmë rezervu me komentu se nuk se di.
e kom pak problem me komentu qëra të tila, edhe pa. Së dyti e kom pak problem për shkak të fakti që kjo gjë, e di që në qëtë fazë në cilin jemi, përdurit shumë prej listës serbska dhe prej Serbisë, sepse me zi presin që bravo, çfarë patrioti që je, i fshehur, gjërat po ndryshojnë, ditë më të mira po vjen shkurtë i erdhe, po vjen edhe patriotizmi, shkëndra noti me të. Po, unë nga një herë mendoj edhe në njërë strategjike, zënja bra, se jem një farë strategu. Me që se jemi të strategu, do me thënë, dhe të strategjitë, si mendon ti për një lajmë që ka dalë në rjetet sociale dhe në mediat online, por edhe disi është publikuar edhe në mediat e tjera, për një personi cili ka qenë akuzuar për krime lufte. Dhe... Po, realisht të kemi përcjellë dhe nisi të shtatë. Po, edhe të shtatë, realisht ka qenë shumë e vëmendshme edhe të përgëzoj që e ke ndjek me vullnet. Se ti ajo ndjekon nga kolegët e mia. Po, kolegët, po, po se... mirë ti si që... Po, në po, rolin e kryer është fjala për... Për Dushko Arsish, një i dyshuar për krime tashmë i dënuar dhe kriminal lufte, është dënuar me 13 vjet, është akuzu për maltretime të ndryshme ndaj shqiptarve, edhe për një vrasje, madje një dëshmitar i këtij rasti, ka qenë i ftuar në një emision në frontal të shtata, edhe ka full po ne gjërat që i ka thonë edhe në gjykat në lidhje me rastin ku domthon ai përveç maltretimeve që i ka psu qoftë fizike qoftë psikologjike e ka pa edhe viktimen duke u vrarë para tij. Kjo është dënuar me 13 vite, për mu fakti që u dënu flet për të mirë. Pastaj është një debat tjetër që unë nuk preferoj po ashtu me komentu, që është niveli i dënimit. Sepse dikush sot pse u dënu 13 vjet, pse u dënu kaq vjet. Ajo, unë do doja që të pyesja, sinqerisht, si është e ti dhe si e mendon si qytetar, në qoftë se ti e haron veten për një moment që je gazetar edhe do të jesh politikisht korrekt. Si një qytetar, si mendon që e kam parë kur ti dënohesh për vrasje, për ndjekje, djegje shpish, dëbime, shpërngulje, të tjera. Qa kishtë tjetër, se kishtë shumë, dhe më thënë. Si është e ti këtë 13 vjetë burgim? Sepse, ajdi që është problemi, neve kemi qënë këtu kur janë dënuar bura që kanë vrarë, gratë kanë krye femicidin, dhe kemi dënuar kur gjykata i ka dhënë dënime minimale, ose mesatarisht okej, po jo dënimet të cilat do të justifikonin masën e... Tash, krimet dënuan bas të disa ligjeve. Unë nuk mojnë pretendoj që jem një osi maj mirë i tyre, më thonë është dasht katë, që është dasht katë. Mirë më lejë këtë, di që do t'jesh politikisht korrekt, po si të duke 13 vjetë për krime lufte, dhe ta themi kështu, si të duke 13 vjetë për krime lufte. Tash, edhe krimet luftes nuk dënuan njëjtë. Dhe në kodikush që dënohet ma shumë, kodikush që dënohet ma pak, varet pak për i vëllimit të krimeve që i ka bo dhe loj të krimit cilin e ka kry. Tash, nëse po më pytë për rastin konkret, nuk e di që me të thonë. Po, unë e shohë shumë pozitive që po dënohen. Sepse problemi është... E se dikush sot u shpalli pa fajshëm për krimin e po, është një tjetër serb, nëse se ka bajamën, është Zlatan Arsiç. Po, që kam ka qenë i dyshuar për pjesëmarrjen në një vrasje në Kamenis, edhe ka qenë i dyshuar për shpërngulje edhe dënime, po në dëbime të shqiptarëve nga Kamenica dhunshëm, po nuk ka pas provua për me faktu. Megjithat, ajo që ka e dim, është që edhe në momentin që po flasim, në Serbi, mbas edhe në Kosovë, shumë serb, pjesëmarrës në forcat policore dhe ushtarake serbe, kanë kryer krime dhe sot lëvizin të lirshëm. Të lirë, janë ende. Domthonë, unë çka kërkoj edhe çka dua është që ata të vijnë para drejtësisë. Pastaj sa dënohen, është çështje në cilën s'kisha dashur me intervenu as na, as kërkush prej politikës. Mirë, kryetar i Donika Zhvarc, do të kishe qenë shumë i mirë, sa ata jo nuk është kaq
Po në si nga të rejtë, tamo isë nuk është kaq diplomate sa ty, ajo i thot më troqë, më copë, ti me kaq diplomatë, si do në do kështë bërë namin. Je i prerë për ministrit jashme, sot. Më sot e ke vesh të kapele, një ditë tjetër. Ambasadar, isha Allah, dikon në qojnë si gani akupin, amar ne i rukë mirë, bile se. Fjala jote në vesh të perëndis, për. Për ndryshe, u dënua dhe një shqiptar. Po. Po nuk, nuk dënu kjo për krimi lumte. Kjo dënu për një... krimin më të madh që ja bëjnë do njëherë shqiptarët njëri tjetëri dhe vetës, mbi të gjitha që është korupcioni. Dhe ai është dënuar për... Nëse s'pëtja me qytë korupcion, është procedur... Po, abuzim, ma shumë i shkon. është dënu me... Abuzim e fondet publike. 3 vite e disa muaj për disa miliona, faktikisht 53 milion. 53 milion. Po, se mos të themi disa, se të shumë me qartësu. Shumë interesante është, i shikoja disa vox pop, ndjesë që po të ndërpres, që i pysni njëzë dhe thonin, sa vite burg do të bëje për 53 milion? Nuk i pas kam po. A nuk ti sa vite burg do kështë për 53? A kështë pranuar të sa e kishte? 3, më duke të kishte. 3 e 6 muaj nëse s'ka bëje, ose disa muaj. Hajtë, po e leja të 6 se do ti, hajtë, 3 gjusë pelim. Vëlloj në zonja bravo më kënë thonë gosht pak. Për 53 milion ashtë e kësha bodhë dhe dhejtë. Esha? Se, a vëdhen, tash njeri... E siguran gjithë jetën. Njeri kurse den sa jeton, po... A den pak den ma shatë 90 jetëve... 53 milion. Po nejse, do të me posë parasysh se dhe këtu ke që ky diskutimi... Po. A u desh më dënu kash, bëshin do krasime, ky ka vjedh u dënu me kash vjetë, ky kështu, ky nuk i ka vjedh të pare mi qunë shpe. A përten, nuk në zonë të i grabit. Jo, jo, vishë, në zonë të i grabit ato pare, s'ka si bongë. Ky ka bo, si me thonë, huqje procedurale, edhe është abuzem, qoftë me vedije, qoftë pa vedije. Favorizim. Po, po tash... I një X kompanija. Edhe këtu kam që mi alon në dorë drejsisë një bra. Ta shë uroj që... Po nëjse, po këshu ishte, uroj që shpesher të na apeli edhe themelurja kështu din me. Me funksionu në ndryshe. Të shohem se si do të ndodhë. Se në ashtë dikur kom e qenë diskutimi që shë studenu asë një det. Unë shpresoj që ne të mos vim këtu në studio, po, të mos të diskutemi që të tjilë, po me gjithatë. Mos të ikim mims të karajgjës që ka pas për këto, për zëtin Lekaj. Besë e kemi në ekran, ja ka përshtot një thanje. Që është, shpjeguje pak, në që se dim. Dishka autostrad është embyll një djerë burgu, dishka e këtil ke. Besë e regjia është mirë me qitë në ekran nëse dojnë. Besë e me numra materialit se për ndryshe, hitë. A, jo, nuk janë normal kër i ka nda 53 milion ka të në. A, po, ajo ke tjetër, po. Nuk janë normal ka të në kër i ka nda 53 milion. A, petin ka ajo. Nuk e kuptoj fare që të dhash. Kjo është... Apo e thirë, do me thënë, a e kuptove? Po, po, kjo është... Po, pa e kuptove, që shpreja e famshme, që nuk janë normal. Jo, jo, është një rast kur Gjergj Dedaj, kryetari Partisë Liberale të Kosovës, një njeri që ka akuzua Shqimthashin edhe të tjerët për maltretim të ti gjatë luftës, kur ka shku në gjykatë Hagës edhe kanë sfidu. Ta që nuk janë normal. Po, ka da nuk kam qenë normal, kur i kam një japa të deklarata, edhe kjo një përshtatje dhe. Shumë e minë qëtë. A, dhe me dhe nuk janë normal e kuftova. Po. A shef që duhet të më vëshin që në kontekst në një herë që ta kuftoj. Po. Por, me gjitha të, shko, që ti lëm pak humorin, me njanë, qëfar ka ndodhur për gjatë ditve që kemi lëm pas, është që ka pas deklaratat e një pas një shpe, ju vetëm nga ambasada amerikane, dhe konkretisht nga ambasadori amerikan Hovenier, por edhe nga një sërë ambasada ashtë të tjera, të cilat nga pak nga pak dhe ato kanë futur ca spica. Ja ka dhëmë nashtimi një debat në zetë, për cilin sigurisht edhe spajtuami. Jam shumë e sigur. Para prakisht... Nga bëjnë një pasqyrë të situatës. Ne, se atë dëgjojmë deklaratën e Hovenierit. E qartë, po. Hajde dhe pasaj rikëthejemi dhe do më të rëgosh pak. Edhe rikëthejemi edhe komendojmë. Me Kurtin, besoj që të gjithë një prej diplomatëve shprem shqetësime shumë të ngjashme për mënyrën e zbatimin. Unë thjesht mund t'ua them çfarë SBA dëshiron të sheh, që është tyrja e zbatimit të kësaj rregullore, deri kur të bëhet me shumë punë për të zhvilluar një plan dhe strategji, dhe vizion që fakton disa realitete, disa shqetësime të komunitetit, por edhe disa praktikalitete. Se si një individ që paguhet me një benefit social me paranë dorë, si funksionon kjo për të?
Në lidhje me veprimet e moshme të SBA-s, mund të them se ne shpresojmë që qeveria të jetë partner me ne këtu. Kjo është çka duam, partneritet. Ndërsa në atë se sa qeveria nuk dëshiron të jetë partner me ne për këtë çështje të jetë ndjeshme, do të ketë ndikim në cilësinë e partneritetit tonë. Mirë. Mja bo si ka, këthemi në studio. Këthemi në studio. Edhe, qëfar me ndoni zonja, bravo. Jo, dëgjom. Për parë se satë, jo, një sekundë, për parë se satë, po, na je pak kontekst për të gjithë shikuesit tanë, për qëfar bet fjalë, për se ka qënë kjo deklaratë, edhe se erdhën. Që këtë jemi diskutu pak në presing, po ma zë sketi. Mirë, po s'ka rëndësi, se ata që kanë hapë sot televizorin, sa herë të kam thëmë, kështu që hajde do t'ja bëjmë një panoramë. Masë sketi atë, kom që me debatu me ty qëto. Hajde, të shtunën, në ora 22:23, se më bo pak si Albini me qëto statistika, ose 22:20, ambasada e ndëruar Amerikane e ka lëshu një komunikat të cilën zoti Jeff Hovenier e ka shpërnda në rritën social Twitter, edhe ku meret konkretisht me dy gjerat të kësaj qeverie. Do me thënë, një është vendimi i BÇK-s për largimin e dinarit, po, edhe një është çështja e mbylljes strukturave komunave ilegale serbe, që janë udhëheqë prej strukturave paralele të Serbisë. Pra, këto dy parë veprime janë kritiku prej qeverisë amerikane, janë kritiku prej bashkimit evropian, edhe ju ka e mbështetje dhe ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, edhe paka shumë përveç asaj adashës të nda Alisa Kearns, të që të tjere i kanë kritiku, po ka pas, po e në konë shumë periferik, po, edhe e kanë kritiku, sot Hovenieri, këtë deklarat që sa po e dëgjum, e ka dhenë pas një takimi që e pat me ambasadorët e Quintit në zyre në kryeministrit Kurti. Pra, ata po i bojnë thire qeveris, që qështjene dinarit me pas një periud të tranzicionit, dhe më ndër i sa të hy në fuqi, përshka kësa ajo vendimi BÇK-s, nuk e ka direkt në dorë qeveria, ani pëse qeveria pak e ka ka BÇK-n me do militanta. Në anën tjetër, BE-ja është me një qasë pak ma ndryshe, sepse ata po kërkujnë që këtë qështje pak më uo pjesë e dialogot. Normalisht, Europian si Europian. Tash, që ka du me thonë, nëse du të këtë e fjodin, nëse një bravo. Unë, qëtitresht për ty, unë sidomos vendimin për mbyllje në institucionëve të strukturave paralele. Pikërish, do të thotë, ajde bëjmë një ndarje mes tyre të dyve, sepse nuk janë të ndërlidhura. Jo, s'janë të ndërlidhura, këta po i morin të ndërlidhura në kuptimin që po supozojnë që mundën me nxit tensione. Sa për këtë mu, unë mbylljen e komunave paralele e përkrahu. Sepse fundja, ky është një derivat i disa marveshjeve të marrëshme që janë arritur. Rjedhimisht, mendoj që reagimi veçmas evropian për këto qështje, mendoj që është i gabuar, se po të ngloj tash pak si te, edhe inzituar, një cikurse edhe i Amerikan, po që kam pengu në këtë proces, u konë që Ministri Sveshta dhe Ministri Krasniqi, nuk është doshë me japë që ka shumë hapsirë tyre veprime. Menoj që ka qenë u dhe s'mu në bëllu. E shikon si një, le temi një gabim strategjik e komunikimit. Po, strategjik e komunikimit. Sëpse menoj që u shdesh kjo më ukry pak në heshtje, pa e bombardu shumë publikun, shifës se qa po bojmë na. Po, jam dakord me ty 100%, më mendoj, në qofë se pasaj kjo është një diskutim më i gjërsh, do i hynim do një ditë tjetër për të diskutuar edhe strategjinë e komunikimit përgjithsi që përdorë qeveria e Kosovës ndaj këtyre çështjeve shumë të ndjeshme. Ajo ka treguar jo një herë, por disa herë që nuk ka qenë aq taktike dhe aq inteligjente për të... Amerikanët e ka një shprej e thonë read the room për me ledzu thomën edhe për me siel atë produktin komunikim final sa më të zbutur, qoft edhe për hirë të, do me thënë qoft edhe sa për të thënë. Thënë këtë e para një, po kjo i bje që kryeministri bashkë me qeverin, bashkë me kabinetin, duhet që të ti kushtojnë më shumë vëmëndje komunikimit, pasi më duket që kjo komunikimi drejt për drejt dhe mënyra si ata e kanë bërë, që ata kanë nëzirë një komunikat plus
intervjus kanë ftuar edhe mediat përgjatë procesit, që ajo për shumë ato pamjet, mm-hmm. ato ishin pa nevojshme. Ato mund kishin kaluar edhe vetëm me një komunikat, një foto edhe çao, edhe ndoshta do të pas më pak efekt. Por prap kur vjen puna, unë mendoj që kjo që thua ti, edhe pse qëndron, mund të jetë një element, prap mendoj që nuk ka ndikuar në mënyrën se si ka reaguar ambasada amerikane dhe Bashkimi Evropian. Pse? Të ndara nga njëra tjetra në këto qëndrime, edhe pse unë mendoj që ato funksionojnë në koordinim të plot me njëra tjetrën, pra dhe luajnë polici mirë, polici keq, pra njëri edhe pse në këtë rast janë të dy polici keq, por njëri më pak i keq, e tjetri pak më... Qëndrimet pak a shumë janë të njëjta. Qëndrimet i kanë pak a shumë të njëjta, të koordinuara, sigur që nuk duhet as ta vendosim në dyshim të gjë. Thënë këtë, unë mendoj që jam e ndarë në këtë çështje. Do të thotë që kanë bërë shumë mirë që i kanë zhdukur ato struktura paralele që një jeshin të paktën për sa i përket në komunat paralele. Sepse ato struktura paralele vjojnë të veprojnë dhe të operojnë edhe për shumë gjëra të tjera që ne vedim. Dhe ata kanë akoma shumë punë për të bërë, për të ngritë flamurin e fitores, apo jo, se nuk umbyll me kaq, ka po e mbyll një numër i madh i tyre. Por umbyll, po prap ka punë për të bërë dhe diçka tjetër që vurare është më duket se ka një mungesë të komunikimit qoftë me ata pak politikanë që janë serb që mund të krijojnë ato ura të komunikimit, por edhe ka një mungesë të komunikimit të theksuar edhe me vetë banorët serb në veri. Po, kështu është problemi nuk janë treguar me ndaj i veprime. Asnjëherë që veria Kosova aq inteligjente sa për ti rrëmbyer, si më thon për ti marr në anën e tyre këta dhe për të thënë që okay, shko ne po e bëjmë këtë gjë, po të paktën të kishin edhe një aprovim, sikur qoftë edhe një deklaratë të kishte dal, apo jo, nga një politikan serb që të ishte pro kësaj lëvizje, nuk do kishte bërë dëm, apo jo? Jo, kishte pas një kontribut. Po pajtuna, mendoj që qeveria një hap elementar gabimisht që po e bën, është fakti që nuk është të zhvillu pak dialogun lokal, që dhe ne ka premtua, po është zëtu, dëmon, është largu pak pri sërbëve lokal, edhe nuk mendoj që sërbë në këtë rast mundin më integru, pikërisht. Të e tërguve shfurësin e ligjit. Pikërisht. Sepse fundja edhe në disa regjime, apo din, shpesherë zbatuhet forca e ligjit. Ja po, larguar edhe ndaj atyre që janë ata që bëjnë krijojnë opinionet aty. Po, edhe pse ne e dim shumë mirë se si pjesa më e madhe janë të listës serbe dhe e të kompromentuar deri në palc. E dim shumë mirë, por megjithatë aty ka element. Ne kemi diskutuar shumë shpesh dhe ata rinë në hije dhe ndoshta edhe nëse vetë kryeministri Albin Kurti do jepte pak më shumë atyre spaleta, gjithë, pak më shumë dekore se sa grada që ata i kanë, duke edhe i dhënë rëndësi pak më shumë se ata, s'do i bënte keq. Por që ta mbyllim, vetëm një kështu, për sa i përket reagimit ambasadës, sapo dëgjuam të ambasadorit Hovenier, mendoj që ai patjetër do të shprehë shqetësimin atje, por unë mendoj që ambasada amerikane, kjo nuk është një nga deklaratat më të ashpra ose të forta. Edhe pse për këtë pat mims pak. Po. E pat Karo Gjania. Nuk shumë, okay, domethënë ai e shpreh shqetësimin, dhe gjithmonë ai e ka për borë ta bëj atë. Po, normalisht. Po, e pat Karo Gjania. Një mims për çto? Besoj regjia ka gati me Tomën edhe me Lehatën. Këto e ke pa sigurt, më thënë ty që s'e ke pa. Edhe pse këto ditë, hajde, cila apo pra e kam parë. Toma dhe Meliatja. Regjia besoj e keni gati si vedja. Ndërsa e presim, hajde apo. Po dhe se sar panola që do të më nalë. Jo, jo, okay. Jo, mirë është më nalë. Mirë më nalë. Po dhe se sar... Hove njeri me Kurtin. E pashtë, hove njeri me këtë, apo nalësh, apo... Panola që do të më nalë. Jo, jo, okay. Nesa. Shumë i mirë, Toma. Që jo, jo, okay. Nesa, ta mbyllë me këtë qështë, se për dime është debat i gjonë. Një sekundë, që ti mbaj shënim këtu. Ti, një sot më the që ishe kundër këtyre deklaratave, apo jo? Po. Bojshën e rrui. Qa po ndodhë? Më zjo pletë, se i harrëndi. A? I harrëndi, gjë jo dhe në arshme. Po ndryshojnë gjërat. Më të nisha kunder. Po. Tyre deklaratë. Më si afruar që me kam për të ndosë në kohët e fundit. Ja, ja. Kam qenë edhe kunder një spektakli. Që one s'ka me zitu kur me qujtë pest.
Edhe se patëm një space në Twitter shumë të mirë për këtë gjë. Në përfundim të spektaklit të Big Brother. Po, a ke po që shokom emëruar space-in? Kosova. Po, ajde, të regoja, ndaje me publikun si ke emëruar space-in. Po, face pas një... pas përfundimit e një marzie. Po, Festa pas përfundimit e një marzie, kështu e kemi tituluar një bisedë që kryem online. Ti e ke ndjekë rregullisht, çka ndodhi Bleros diçka? Jo, këtë nuk e di, nuk e kam ndjekur, mirë po, më në fund mori fund edhe ky spektakël dhe njerëzit mund t'i rikthehen normalitetit. Mund t'i rikthehen që të dalin dhe të bëjnë gjëra normale, edhe shpresoj që ta mbajnë në mendjen e kokës në vend të mos filloni tash me atë të Shqipërisë siç e keni zakon. Sënë të drejten, unë nuk jam duke e përcjelas këtë Shqipërisë, jam duke i njëru dëtë, po keni lajmë për Blerën në shkashë e ka në rejë. Ajo, më duke shumë e që di që edhe... Nëse vëdhe e gjatë në nëzirë materialin e radhës, cila ta me kjo që gojëdhën do lisi për fundim, edhe pse thuhet, pas e thashe theme, të thënë që është e vërtet, Blero dyshohet se është rraur nga sigurimi më brëm pas spektaklit. Që, po pse këti të shkreti, dhe ke farë... Këti ju kanë gjithë zezat si mund gjatë janarit. Edhe djetorit pa lajtë. Unë kisha të lashe shëndëcure gjatë janarit e... Shqyqenit gjithë. Pun, shumë, apo den, gjithë shka kësha. Edhe këti gjithë të zezat. Po, edhe këti e thanë jo dopi bashkëshurtës, apo grua, se qërë. Më duke dhe ndjekin. Edhe pse është artist shumë i talentuar, edhe jurojmë sukses e samë shumë. I talentuar. Zënë një abralët, lutëm. Ma e kujdashme me këto vlerësime. Po kështë, një situatë që o kanë gjonë me Big Brother, kovët fundit, është situata në komunën e Prishtinës. Gjithë shka ka fillu kur përbarim Rama, kryetari i Prishtinës, e nëzori i zarfin e zi, si që njët në Big Brother, me emrin e Ilirik Moslev, drejtar i shërbimeve komunale, apo shërbime publike, komunale, edhe e liroj nga detyra, krejt kjo. I e vëruar nga orë. Nga PDK-ja, e cila ndodhet në koalicion me LDK-n, që ta kujtojmë edhe njerë në komunën e Prishtinës. Kret kjo ke? Po, dhe të fillojnë pak më herët, me thënë analizën, edhe jemi në 3 minutat e fundit, që shpejt për bëjmë, pak më herët, sepse ka ko në fakt që në Prishtinë, neve diskutojmë edhe këtu në emisione, kemi diskutuar disa herë, një ndër problematikat më të mëdha që lidhet me mbeturinat, dhe pikërisht me mbledhjen e mbeturinave. Drejtoria përgjegjëse, ka qënë pikërisht kjo drejtori, drejtoria e Zotit Musliu, dhe me sa duket, i gjithë kjo ngërç në komunën e Prishtinës, i cili gjithmoni është adresuar pa tjetër dhe sigurisht kryetarit, se kryetari ka përgjegjësi, më duket që Rama në një mënyra po në një tjetër deshi që të shfryn të pak atë indinjatën e madhe që kemi ne, si qytetarë dhe që jetojmë në Prishtinë, se e dim se qëfar të merri është duke ndodhë me plerat. Kështu. Ne unë mendoj që kjo duhet këtë që një nga arsye. Jo, unë mendoj që kjo s'ka qenë para arsye. Unë mendoj që gjithë shka derivon prej ati këmbimit të prunave në Badovs, për cilat Rama u akuzu që i ka përfirë. Ti mendoj që këta janë parimor, dhe me thënë, këta shpëtëkës. Jo, s'ishe parimesh. Mendoj që ka pos një mos përputhje në atë qështje me styre, sepse këta si e kam përkra. Këta edhe sot e mbështetën vetëvendusjen në seancën që e ka thirë që me anullu vendimin për kas, seancëa mua tajten, edhe me njëj që gjithka ka derivu për i qasaj. Se për këtë problemit plera, problemi i plera në Prishtinë egzistën, po mduket përsa ko ka egzistu Prishtina. Po, po jo në këtë asë njëherë. Edhe në këtë nivell, dëbetuhem që unë e mbaj mend edhe një qeverisit tjetër të Prishtinës edhe dy të tjera fa. Edhe unë e mbaj mend, 2013-2015, shumë mirë ka qenë, ka qenë kjo, edhe nuk është kjo përgjithësi direkte, është përgjithësi, po nuk është, nuk mund është me hedhë kretë fajnë të një drejtar, jo, absolutisht, unë e thash kryetari, unë thjesht po mendoj që një ndër arsyet ka qenë drejturin në cilës po i referuemi, Ilirik Musliot, nuk e nja personalisht, se kom taku korë, nuk kom kërfar lidhje asë shëshërure, asë familjare, po ka qenë një prej persona ma aktiv si drejtar në komunë. Sepse i ka pas aktive punën, aty janë qithë tenderat në atë drejtarit. Jo, së shpun tenderat. Ka qenë një prej persona ma qashëm në media.
Ok, dakor, të gjitha jam dakor. Një gjë e cila unë nuk arrit dot ta kuptoj është si ka mundësi që vazhdo, domethënë të shpresohet se mund të ketë një formë të koalicionit mes PDK-s dhe LDK-s. Kur historia ka treguar që kjo është mohabe tjetër. Unë mendoj që Iliriku është pamundur, domethënë që ti bësh bashkë këto dy forca politike që janë goxha të ndryshme nga njëra tjetra. Po, pajtaj. Po unë mendoj që Iliriku është kurban i prishës koalicionit. Po, dhe aje ka bërë edhe një deklarat, ka thënë që unë jam... Jo, po, deklarat e më bërë mas njëj, po nuk qëllimisht nuk e nëzorë, asë tash s'podoj me trajtu në themel, se si mi emision për Prishtinën, po pa tjetër që do të në diskutu. Mi po ka pas edhe një shkarkim tjetër. Edhe sot ndodhi shkarkimi tjetër, dhe ndodhi pikërisht një kryetares, Donjeta Saqeu, e cila ishte e vetmja po më duket që reagoj hapur pas shkarkimit të Ilirikut. E cila ju drejtuar në fakt, ati që i drejtohej gjithmonë dhe zakonisht si kryetari i komunës së Prishtinës për herë të parë në atë deklaratë i drejtohet si përparim Rama, si të kishte një aty në rrugë. Jo, gjua shumë e rëndësishme e komunikimit. Për të krijuar një distancë pra edhe në atë deklaratën e saj publike që ka bërë. Nuk e shoh. Madje patjetër që ajo se ka shkruar vetë atë ja ka shkruar Uran Ismailin e Dimçit. Po sidoqoftë, domethënë në atë deklaratë që ka bërë. Po e di unë edhe them publikisht. Edhe në atë deklaratë që e ka bërë duket domethënë që u përdor edhe ajo si kurban. Po, nga PDK-ja, për të mos ju drejtuar dhe të folur drejt për drejt me kryetarin për Parim Rama, e përdorën në kryetaren e tyre për të dhënë atë deklaratë që për mendimin tim, ajo nuk e ka atë peshë specifike për të mbajt atë deklaratë që ajo e ka bërë. Jo, në mendoj që pu, sepse fundja ka qenë numri 2 komunës. Jo, jo, si do qoftë, se ka të profil politik ajo, ajo ka qenë, e ka aty disa nënkretarë komunës, se sështë ajo e vetëme, a kupton? Në sensin që ti e di shumë që kjo është nënkretarja që vjen për PDK-s, është ajo. Është vetëmja, po du me thonë që në hierarkin komunale, gjeja më racionale, në qësi rasti është me reagu nënkretarja. Se ajo është përfaqësimi më i lartë i koalicionit. Patjetër, por nuk e ka ajo. I partnerit koalicionit. Zotri, atë xhaket, ajo e ka atë xhaket dhe ne e dimë të gjithë shumë mirë, po e ka vetëm në mënyrë fiktive, se nuk është Donjeta Saqiu. Po dakord, figura e komunës së Prishtinës dhe as e PDK-s, a kupton? Ajo është një aty që e vun ata i vënë hajde ti këtu mbaj atë rol. I prin partnerit të koalicionit. Edhe mua nuk më kam pëlqyer asnjëherë këta, dhe ti e di që unë kam edhe një kështu problem patologjik me ta. Po, unë mund të mos më pëlqej asnjë nga pal. Jo, jo, problemi është në gjithë mënyra se si u bë. Pëlqej vish rrjedhën e rastit. Po pra, edhe mua rrjedha e rastit, mua nuk më pëlqej. Edhe për shembull, unë mendoj që përgjithësi, edhe deklaratat që kanë pasur më parë, ajo ka qenë shumë problematike në rrjetet sociale, në kryetaria. Po shikoja, shikoja. Nuk stop ka punuar kundër. Neve kemi qenë, kemi diskutuar me njëri tjetrin 1000 herë, kemi parë deklarata, nuk e di atë kujtë ta kam nisë një herë në Twitter, dhe unë thëja, ore, a janë këta në koalicion apo jo? Ore, kujt i flet kjo kështu? Nëse ato arrogancë, ato që shëllë të gjithën mes vete, po për shkak të reagimit sa qeft, masi që u shkarku, se në vend sajtë është emru Jona Lushaku, kjo është shumë pozitiv. Të ftoj me lexu në rrjetet sociale se cenzora i uroi punë e patni kështu gju solidarizuese gjinore. Në rregull se njerëz jemi patjetër se vën diskutoj. Si po mendoj që i kishim domethënë për mendimin tim kanë qenë dy njerëz që janë shkarkuar, të cilët nuk është që kanë qenë përgjegjësit kryesor për asnjë gjë çfarë është duke ndodhur realisht. Këtu kemi të bëjmë me një problem shumë më të thellë, është një krizë e thellë që ka ndodhur mes LDK-s edhe PDK-s si koalicion. E fundit që kam për të thënë, duhet që të shikojmë se çfarë do të bëhet, sepse mund të kemi ose zgjedhje të parakohshme komunale, në qoftë se ndodh që del PDK-ja përfundimisht nga koalicioni, ose surpriz, akoma dhe me madhe, vetë vendosje mundet të hyrë në koalicion me LDK-n, edhe pastaj të juroj suksese, të diskutojmë një situatë komplet tjetër. Po, vetë vendosja është në pushtetin shtime, është fundi... Që ti e ke fiksim. Po, i kam fiksim këto komunat e vogla, që bojnë... U tregojë pak seksist me këtë komenti që ke bërë për komunin e shtime. Seksesh u ka dhu komuna. Komuna po se po dhe tim. Komuna u ka... Jo, une ju më ka dhu mjaftushim ironik për me shpallos një problem të tjilë. Komuna e shtimes të dashur vëllezër dhe motra e ka një ofertë tja zakonshme, ma nëzër një regjia,
Pro kush lin binjak 500 euro, kush lin trinjak 1000 euro. Sa një ma në këtë mandat. Pak e që ditë, atë nuk është e kontrolon dhe. Po se nuk e di, qësh, hajde me japë për një fmi që e bon, ka logiki, japin disa komuna. Ose, për fmin e parë, ose të dytë, ose të tretë, është normale. Po, binjak, trinjak, unë e njëtë në temë, vish të kujtej pak. Përveç Romeo të dhe Donaldi, që kështu në publik, zdjaj një pas binjak. Që po një pas qipte binjak është. Më trinjak s'një heq, më bidi van që ka një trinjak. E qysh në shtime, ka. Nej, se duhet që të vlerësohet tentativa edhe përpjekja për të bërë një lëvizje e cila është një veprim nga nëvër e Komunës e Shtimit që më duket godxha e së djastës. Po më thojnë regjia që 2000 euro i ka njëa për 4 njëak. Isha Allah nuk kanë shku dhe i në ishim për këshor. Po nej, se sigur të e kanë me ironi, se së kanë po në këtë. Po, kryetari i shtimes, në ryshë një jetë edhe si shlirimtari. Po, shlirimtari i shtimes. Se ke kaj që natë këta? Jo, më shka këmë i natë, po, për e një me... Ti si unë këta të Prishtinës, panicionin. Jo, i kanë thonë shlirimtari, kështu një ryshë që shlirë i shtimen, kër i fitej shjetet. Për një me tash, nëse mune me përdurë këtë quë në mrena betes politikë, o një fa shlirim, bisa aty për të kë ka o dheqë prej se u kry lufta. Po, se të qoftë të mesin të shlirimi, të liria, të pavarësia, të demokracia. Pas i kemi vendosur që këtë muaj do t'ja dedikojmë kryesisht historisë Kosovës. Për para luftës, pas luftës, dhe... Pas pavarësis, sigurisht. Por iftuar i radhës, ne të dy e kemi shumë për zemër, është në fakt një historian, publicist dhe shkrimtar. Po sot në emisionin e porë që ta bëjmë me dje, po dojmë, se tash me diskutu historinë e Kosovës, du të një seri emisionësh, po kemi me full pak për, letë themi, pak. Disa periuda. Po disa momente historike të dy shekujve të fundit. Apo me thënë ma mirë prej Kongresit Londrës e Kënej, zdi sa kena me mujtë me rumbullaksu, sepse kuat në limitan. Po ajo që... Vetëm të apim lëmshë në nësë që kemi zakonë. Ajo që e thati, sot e kemi ftu një historian, i cili është një prej historianve me ma nam në Kosovë, Jusuf Bujovin, edhe me të kemi me diskutu, pra është emisioni pari shkurtit, kemi mja dediku historikut të Kosovës, pra në prak të pavarësis, mësafirët e tjerë shkurtit s'pibojmë po djekë. Jo, se dia, gati, aqë entuziastë, shkodrani, por unë do të lejoj, do marim një apsir shumë të shkurtër publicitare dhe do të rikëthejemi bashkë me zotin Bujovi. Me një bisit të këndshme. Vetëm pas pak të minutë. Pjesën e dytë. Jemi kthyer me pjesën e dytë, si që kemi paralajmëru, muaj shkurt do tjetë një muaj ku të ftuarit do t'i kemi kryesisht për çështje që lidhen me Kosovën, me ç'është muaj i pavarësisë. Dhe me pa tjetër, intervistën e parë të këti muaj kemi dashur që t'ja dedikojmë historikut të Kosovës. Pra ndaj e kemi ftuar shkrimtarin dhe historianin e mirënjohur, Jusuf Bujovin, cilin e kemi sot në studio. Mirë se keni ardhë. Mirë se gjej dhe falemirës për pjesën. Mirë se gjej. Êshtë nga si që kemi këto, jeni prej veprimtarve të shkrimit edhe të shkencës, që i keni dediku këtë që shumë mund historisë e Kosovës, keni shkrujt shumë për historinë e Kosovës. Qka mund na thoni për një prej veprav që ka bo buj këgja shumë edhe në ndërkombëtarisht, që është një farë certifikate e shtetit të Kosovës, e historisë Kosovës. Pra, kjo është verzioni historie shkurtër, po a mund ma zhënimisht me na full lidhje me te? Ju faleminderit për ftesën dhe ju o thakë se këj muj është muj i pavarësisë Kosovës. Faktikisht është, si historian po thonë po dhe si qytetari Kosovës, si intelektual që ka qenë pjesë martë në të proceset, pavarësia Kosovës paraqet një ndërngjarët më të rëndësishme historike të shekullit.
me këte, faktikisht në një farë mënyrë rrumullaksohet ai koncepti i lindjes kombëtare për bashkimin e katër vilajete në një vilajet përbashkët shqiptar gjatë perandorisë osmane, që do duhet ta paraqeste një farë Shqipërie osmane që në rrethana të shpërbërës perandorisë osmane që ishin rrëjë dhe sipër, do të shënonte Shqipërinë evropiane. Po historia ishte ajo që ishte, do thotë nuk e lejoi këtë fakt. Hasan Prishtina në një farë mënyrë thotë këtë mënyrën ma thellë, ma trondice, thotë historia deshti, thotë që luftat balkanike e pengun, thotë atë që në mendon me të shkur të shpallëm Shqipëri etnike në Shkup, por Londra na krijoi një gjysmë Shqipëri dhe la në Kosovë tërblumen. Dhe po kthehem te ajo që e that ju, do thotë kjo është një histori e shkurtër, është bërë para 3 vjetë, është separat e historisë në 8 volume, që ka fillu në 2012, është përkëthy në disa gjuhë, vesë mas në anglisht, dhe është një literaturë në universitetet amerikanë atje, është libri i parë një autori shqiptarë atje, bashkë me Mallkomi, sepse aty shkon në ke Kosova, dhe nuk ka tjerë për fatë keqë, dhe kjo faktikisht këtë libër e bënë edhe ma interesant. Po, se me ju thatë dhe aty se është një certifikat e historisë shtetit Kosovës. Është shumë e vërtet, kjo është mendu dhe është projektu si certifikat historike shtetit Kosovës, lidhet me Dardanin, me mretnin e Dardanis, cila ka qenë diku para 26 shekujve, njëra ndërfuqit më të mëdha mretnore të antikitetit, ajo ka përcaktu shumë shkat të zhvillimeve rrët matuqeshme bashkë me trejnomen i mërtnive i Liro Pelazge në Ilirik me Macedonin dhe me Epirin. Po shumë interesant këtë thuët tash kur ne e shënojmë këtë fërgjetar dhe pse na mund të ta konsiderojmë Kosovën dhe shtetin e Kosovës si edhe se dishka të veçantë, sepse historikisht është shteti vetëm i cili e këthen një mretni të antikitetit në historinë e sotme. Do të thotë, kjo e këthen Dardanin. Gjitha format e mretnive që kemi pas në antikitet, të Macedonisë, të Epirit, të autoriatëve, po tjerat nuk kanë arrit që të kenë trashëgimtar të në edhe kemi edhe dy të rimretni i lire, me atë të utë e sëtgjensit cilat kanë përfundu të asimilume. A është kjo, zoti Buxhovi, një mënyrë optimiste për ta shikuar historinë edhe rrjedhën e ngjarjeve për ne shqiptarët në përgjithësi? Pasi dikush mundet që të thotë që krijimi i shtetit të Kosovës dha dhe fundin e ëndrrës së shqiptarëve për të bashkuar. Ju pajtoheni me këtë gjë apo jeni kundër kësaj? Jo, shikot këtë do të shikot në aspektin historik, gjeopolitik dhe gjeostrategjik. Do thotë na deri me shkatrimin e ish Jugoslavis deri atëherë, është përdorë vazhdimisht se duhet shqiptarët bashkohen, të kemë të drejt bilim edhe në ato opcionet e fillimit që u dhanë dikon vitin 1991 nga këshili i partive politike që u dhe që rrugova, njëni prej opcionet ishte që nëse mas shpet bire si Jugoslavis nuk dhe tjetë përgjigje drejt kushtetutës Kaçanikut, atëherë shqiptarët do të shfrytëzojnë drejtën që të bashkohen me Shqipërinë. Në fakt, nëse mundemi të ndalemi shkurtimisht, se shumë pak njerëz e dinë që Rugova ka qenë, e ka pas një momentum të tij historik që ka qenë për bashkimin e trojeve shqiptare. Gjithmonë është parë si kjo figura kosovocentriste. E po, shikoj, tash na pikërisht pse është kjo historia si tansi të japë gjitha pjesë, këto jepen shkputën në përputhje me interesat e ndryshme tjera. Dhe përmend atje se tash kanë qenë tri opcione. Masi që Jugoslavia, Komisioni Botinterit në gusht vitit 1991, e shpalli Jugoslavin si vend që shpërbehej dhe njësit federative kishin drejt të konkuronin për shtetësi, edhe Kosova e shfrytëzojate. Por Kosova doli me tri opcione para, pakisht, opcioni parë që të pranohet Republika Kosovës për përputhje me Kushtetutën e Kaçanikut. Opcioni dytë ishte që nëse do të ketë në një redizajnim të
hapsinave në Jugosllavinë dhe jashtë këtij koncepti 6 nisive federative çfarë ishin atë dhe 2 krahinave, shqiptarët kërkojnë ta kenë një republikë të përbashkët Jugosllavi, ku do të përfshihet gjithë etnia shqiptare me shqiptarët Maqedoni, Malzi, Lugin, që ishte një opsion bukur, bukur i favorshëm për rrethanat poqëse do të shkojnë. Dhe opsioni i tretë ishte poqëse situata ndërkombëtare do të sjellë shpërblerjen e plotë, nuk do të njihet kurrë dhe do të hapen kartat njësoj si në konferencën e Londrës, atëherë shqiptarët do të kërkojnë opsionin e bashkimit me Shqipërinë, natyrisht në përputhje dhe me vullnetin e shtetit shqiptar, sepse ti nuk mund të kërkosh se të bashkë. Këto kanë qenë tri opsionet, ku mund thuhet, por të kthehen te ajo që ju thatë në fillim, për shembull, bashkimi kombëtar dhe shteti i Kosovës. Bashkimi kombëtar kujtoj se ka vlerë deri në atë moment kur Jugosllavia është përbërë, kur ka dalë opsioni i Kosovës Republikë, kur ka qenë koshpall shteti i pavarnit i Kosovës, dhe aty bashkimi kombëtar në formën klasike bjen atë që ka qitë lindja kombëtare. Faktikisht në një farë mënyrë ka përligjë dhe konferenca ambasadorëve e Londrës, por ajo është ajo. Dhe hapët një opcion tjetër, pas që e që unë mund të them edhe si historian dhe qytetar. Hapët bashkim, opcion i bashkimit të dy shtetëve shqiptare, në një formë përshtatshme, në përputhje me interesat europiane, Në përputhje me alë. Jeni duke folur në formën e kantoneve, si Gjermani? Jo, unë mendoj se duhet, si mas mendimi tim, dhe duhet ishte një shtet i përbashkët për dy republikave. Pa mërësi se do të quaj Shqipëri, gjithsesi, po t'jenë me dy republika, ajo është, sepse ka dhe diçka tjetër, këto ka dhe kontekstet historike, ne kemi gjithmonë jugun, veriun, i kemi Kosovën, i kemi entitetet, gjatë perandërisë osmane, vilajti Kosovës ka qenë një ndër më të fuqishmit. Do të shkojmë pak më vonë, pra juve po thoni që e është një, le të themi kështu, ju jeni një njeri që mundeni të bëni një prognozë, dhe si një prognozë historike, juve mendoni që është i mundshëm një mënyrë, një formë bashkimit të dy shteteve? Kur gjë nuk parashtrohet në histori. Historia është cilët shpesh në përputhje me ciklet e natyrës, i ka katërsi, dhe ciklet historike ndryshojnë. Është i mundur gjithmonë, por tash, me që kemi dy shtete, do të ishte një avanturë na të shkojmë të ashtremi, hajde të shkojmë një njërë të bëjmë një anshlus, sepse hapë shumë qashtje në Balkan. Në Balkan gjithmonë është një hapësin e kontaminume me fesate, me shere, me shtete nacionale, me nacionalizma, por aje që të ti evitante, qëfar do konjunktura, cilat o sot e gjithë ditë njënë, në dimë opcionin e Rusis, Serbis, Ukrajinës e tjera, kjo i neutralizat në gjithat, sepse përfshin vulletin demokratik të dy shteteve shqiptare, cilat do të bashkoshin përputhje me edhe me alat, edhe me gjitha ato regullat demokratike, edhe tjetër është që përmanet tjo historinë. Për shembull, një bashkim i neanshëm i Kosovës me Shqipërinë, në kujtoj se do të ishte i dëmshëm edhe për vetë shtetin shqiptar. A di pse? Sepse rënon baraspeshën e mendshme jug veri që është kriju Shqipnia londineze ka kriju. Është një realitet që na duhet ta kemi parasysh. Edhe ajo, por opcioni, si mas menimi tim, bashkimi dy shtetë e shqiptare në një shtetë me dy republika, është ma reali, ma dobi prusi dhe i respektan realitetet historike, kulturore që në kryu mërëna për mërëna këtë një realitetet shqiptare. Zëti Bëgjovi, në librin të uaj, sepse sigurisht historia e Kosovës dhe për cilën këni shkru jo, përmbon shumë volum edhe kemi pa mundur të diskutujmë tërën, po du të ndalem të shekulli fundi, gjithësisht ajo pjesa që ju i referoni si Kosova në mpushtimet Jugoslave. Në një prej emisionim që kishim këtu, një albanolog serb, tha që, apo si me thonë, e soli një argument që dhuna ndaj shqiptarve prej anës dhe serbve ka fillu masi që Serbia ka shpas shtetin e pavarër, dhe më mas pavarësisë të Serbisë. Po më nga në menimit të 178, apo menimit të 130, autonomin? Jo, të 178. Të 178. Pas asaj, edhe po më intereson Kosova në këtu periudat, në Jugoslavinë e Versajës që i referoni jo, edhe në Jugoslavinë e Avnojtë.
apo mbretërinë së KS-së, si quhet edhe në këtë Jugosllavinë. Po të thënë drejtën këtu tash, pavarësisht çka ka thënë ai historiani serb, unë mendoj se këtu ka një të vërtetë tjetër. Dhuna që është bo ndaj shqiptarëve me gjenocidi, etnocidi, kulturocidi, shprengulje të tjera, faktikisht fillon në Naqërtanin në vitin 1844. Aty krijohet një program hegemonist slavo-ortodoks, cilin Rusia e përdor për interesat veta hegemoniste në aty. Faktori i ortodoks... A është ajo nisma, do më thonë, e propagandës serbe? Është fillimi i veprimit shtetit serb ushtarakisht... Në mënyrë të organizuar. Organizuar me armat. Për shembull, ne kemi menimet 1977-78, sulmin e parë që e bën ushtria serbe, prej Nishit deri në Prokuplje. Aty shërzohet lufta ruso-osmane, 1877-s, dhe i kemi pushtimin e territoreve të para. Jam 400 sa katume, lokalitete me 200 sa mi banorë shqiptarë që janë shpengullje për mes. Si masë dhanëve historike, janë rrëth 40 sa mi viktima të asaj periodës. Kjo është e para. Gjenosidi dytë, që po ashtu është i argumentum, është i vitit 1912-1913. Do të thotë luftat balkanike, Serbia pri Prokuplës, po në sulm gjojas, që po i njek forcat osmane, edhe merë Kosovën, Macedonia dhe del deri në Bregdet atje, do të thotë edhe krejtë Shqipin e Vriut. Aty kemi gjatë asaj kohë, dhe më thonë se luftat balkanike në kanë fillu në të torë të vitit 1912, kanë përfundu diku ka janari vitit 1913. Logaritët se rrëth 200.000 shqiptarë jënë shprengull, 70.000 në Shqipëri dhe 100.000 në Turqi dhe pjesë tjera. Logaritët po ashtu si mas shumë statistikave dhe burimeve edhe serbet që i ka Tusovici dhe Frajnlihu, rrëth 120.000 shqiptarë të vramë në format nërshme, jo vetëm nga armët, po një pjesë e mirë dhe shqiptarë e në vra dhe kanë metë në gjatë dimnit pas trej në ikje, sipër, në përmale, dhe më thonë është një gjenocidi dytë cilin e ka bo Serbia me armat një urtë organizume dhe treti pashtu që është që historikisht nuk mund të nashkallojmë këte është gjatë vitit 44-45. Në të rështë rrëthana tjera këtu po ndërthurë me të tjujnë ka egzistu Jugoslavia e Versajës, dhe këtët. Ka egzistu Jugoslavia e Versajës, e cila pashtu ka bo dy shprengulljet në atë shqiptarve. Ka pas program, që ka pas me Turqin të rritëteshën për në batë të elaborati që Brilovicit, të rritëteshës, ku ka fillu shprengullja e madhe shqiptarve për Turqi. Dhe është bënë me një marrëveshje të konferences të Lazanës, vitit 1923, Greqia, Turqia, po janë marrë vesh me shkembu populaten muslimane prej pjesës evropiane e Greqisë, nërsa populaten greke prej Turqisë. Bëtë asaj marrë veshtë, mëndër Jugoslavia ka bëmë një marrë veshtje me Turqinë, me shtetin e Kemalet Atatürk-ut. Por lufta dytë botënore ka nalat proces, por kjo, 44-45, që të mësi është një gjenocid, është sepse kemi dëpërtimin e rrëdhe partizane, një marrëveshje që është bërë mes partizave të Shqipnisë të Nëverhoxhës me partizan të Titos, gjoja për luftimin e elementeve kolaboracioniste, fashiste, tjera, por kanë hyrë dhe qëllimi ka qenë ripushtimi i Kosovës, sepse aty nuk e njëftu kolaborasionistat, për njëftu shqiptarët, njëftu forësat patriotike, njëftu forësat cilat 4 muaj për para kanë pas një front, forësat e lidhës dytë shqiptarët dhe këto të qeverisë Shqipnisë në komandën e kolonel Fuad Dibërës, ato i kanë bëballë sulmeve, fillimisht bulgarëve, mandej të forësave sovjetike, mandej partizanve. Më thonë, këtu kemi rrëth 50.000 viktima në Kosovë gjatë të në 2 muajve. Por për gjatë të njëjtës periudhë, pra 1924-1925, ajo e cila ndoshta gabohem, po unë e kam hasur pak më rrallë në literaturën në Kosovë,
Serbët kanë bërë edhe një Jugoslavat gjatë asaj kohë sigurisht, por që serbët specifikisht si nacionalitet ndaj intelektualëve në Kosovë, por kryesisht edhe ndaj klerit katolik. Pra ka pas vrasje masive, sidomos ndaj atyre që kanë përpjekur që të krijojnë shkollat e para shqipe etj etj. Përse vrehet një mungesë e theksuar e kësaj fjese? Po mendoj për periudhën 1912 apo prej 44 prej 44 46 45 47 një faktor tjetër këtu në kod tash nuk e kemi më Serbin si mbretëri apo si kodër mbretëri serbe kroate slovene, por e kemi shtetin Jugoslav, do thotë, po Serbia ka qenë dominuar në drejtim, sepse natyrisht edhe Titoja dhe në përgjithësi mas marrëveshjet të Jaltës ka pas mandatin që të ruhet Jugoslavia, po në jetën ko Serbia të ketë dy rajone, rajonin që është quajtur Krahinë e Kosovës dhe atë të Vojvodinës. Në emër të asaj dhe në emër të bashkëpunimit të radhave partizane, Serbia ka fituar dritën e gjelbërt për me ardhur, për me vazhduar programet të cilat nuk pati mundësi të realizoj ashtu si duhet të kohës që bërë vishit dhe vazhdoj. Këtu vazhdoj me një strategji tre. Strategjia vllazim bashkimit, strategjia e internacionalizmit përletar. Strategjia vllazim bashkimit është e që u demonstru me radhat partizani Shqipëris kër hynën këtu. Edhe aty është bo, Serbia ka pas projekt. Serbia ka shfrëzu komunistët e Shqipënis, shumë për ty në kanë qenë nështë edhe dehon me parullat internacionaliste, me vllazim bashkimi dhe e kanë besu. Ndërkohë se Serbia, një pjesë mirë të brigadave qetnike, që kishte Titoja marrëveshje me Shubashiqin liku në mars vitit 44, i rikthej, i mobilizoj i boni partizan. Dhe ata i kanë bo masakrat më të më kur kanë hinë Kosovë, si partizan gjoja. Aty, jënë luftu nacionalistat, jënë luftu intelektualt. Jënë ditë qendrat ku kanë funksionu shkollat Shqipe, që ishën gjatë qeverise përkoshme, gjatë qeverisë shqiptore që ishte Recep Mitrovici za vedet, po dhe Mustafa Kryu si ishin ato në kuruarën italiane prej 41 dhe 43. Dhe është bon, është shumë e vërtet. Serbia me shërbimin ushtarak Ozna është qujt, e ka pas qenë në Shkup, kërësisht ka operu gjatë asaj periode kër është vukë dhe pushteti ushtarak, se pushteti ushtarak është vukë dhe 8 janartë vitet 1945, ka gjatë dhe i me 10 korrejt vitit 1945, kër është përë rëzulluta e Prizrenit dhe është anvillua e bunjeve. Në atë periode, pra menohet se nga terori policor ushtarak serbi, shërbime ushtarake, jënë vëra 11.000 intelektual shqiptar, arsimtar, klerik dhe tjera. A mendoni se meritojnë një rol pak më të veçantë, më duke cikur pak përmënden në literaturën, së dhe mos të shkollave janë me folë? Po, ati pse, kjo ka arsyte vete, ne kemi pas 50 vjetë diskursin ideologjisë komunistë, dhe thotë, edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, kanë qenë limitet, partizant, gjerman, tratar të këto dhe ashtu ka shku. Edhe në to rathana gjithë gjohë për shumë. Histori bardezi, pra, pa shumë gjyra. Jo vetëm bardezi, por shiku se lukta nasionale shqiptare ka prodhu partizant, ka prodhu komunizmin, një sistem të ri, ndërkohë që i ka luftu kolaboracionistat, fashistat, bejlerët e tjera tjera, edhe ajo ka qenë një proces shumë kompleks. Por në emën të asaj, dhe thëtë, Serbia ka e ka shfrëzua dhe luftën në kundra qëfar do format nacionalizmi shqiptar dhe identitet shqiptar. Këtu kemi, për shemull, na jënë njoftëna proceset që e zhvillu, për shemull, se dhe në 48-ën, sa ka qenë mardhanit i mire mes Shqipëris, asë të temi ideologjike, në një farmënyre është leju arsimi ideologjik, edhe në gjuhën Shqipë edhe tjera, por ashtu që i kanë përcaktu partia. Nuk ka pas dalim ma mes shkollës filore tekstëve të Shqipëri dhe në Kosovë, ka qenë njëta, atje është tek fishta dhe këto është tek fishta, apo pastrimis që në buha ideologike. Ka pas bashkërendem, pak. Por 49 që në të tje, kur ka ardhër dhe luta informbiros, kur Stalini i shpalli luft Titus dhe Tito ja doli me një pozit tjetër, Shqipëria shkoj në anën e Stalini dhe filloj propagandën shumë madhe dhe
U fut. Derisa u prish edhe ajo. U fut një mur, një mur i çelikt mes shqiptarëve tanë ideologjik. Serbia shfrytëzoi me shumë gjetuni këtë faktor, do thot. Prisha marrëdhënien me Shqipërinë, shqiptarët më nuk kishin kurfar mbrojtje, sepse sa do ku do dhe në kohën e nënverozit, po flas prej 45-48, thash ka egzistu një hapsin kulturore, informative, mes dy shteteve, gati edhe ekonomike përbasht, edhe ideologjike kështu, ka egzistu ato projektet përbashkimin e Republikën e Shtatë e tjera tjera, cila Shqipënia me shumë nënverozit, me shumë dashuni, i qënë të Titus letra që kur përbashkohëm, po doli Stalini, ne ali ato, Po janë këto problemet si ne kemi prej vitit 40 në të tje. Zoti Bëgjovi, për du para se të kalujem të vitit e 90-ta, një pytje për, veçanërish për këtë qënjet si Jugoslavia e dytë. Si ka qenë organizuar rezistenca shqiptare? Po flastu për grupet ilegale që kanë qenë të organizume prej viteve të mahershme. Edhe pytja e dytë, që lidhët pashtu me Jugoslavin e dytë, ka të bej me figurën e Titos. Qësh e vlerësoni faktin që figura e Titos, me gjithat, për një pjesët të opinionit Kosovar, e gëzoni fa respekti. Të pakten, ju a i se ndi vetë, në base kështu, po periuda e kohës ti, në kuptimin që ka qeni periud, e cila shpesh nga paracitet me lavde. Po, tu në e komdojnë përgjigjen të këllibri, më është mjaftë kompleksë, po me pak fjallë do të them kështu. Qatë Jugoslavis, po më nëri Tavnojt, këtë Jugoslavis Titos, e gëstojnë dy perioda historike ku mund përsaktohet raportet shqiptarëve me shtetin qëndrorë dhe shtetit qëndrorë me shqiptarët. Êshtë perioda dhe thot e 49-66, një periode represionit shumë madhë, ku thash mas prishës e Jugoslavis me Shqipërinë e Nënverozjes, fillon një represion. Serbia i ka dur të lira që ta rikthej, do të thot, të rikthej konceptet hegemonisë që kishte, që i metën përgjys gjatë qëbërlovishit e të tjetë, në forma të tjera, do të thot, i kemi përndjeket, i kemi mas pari vazhdan shprengullja shqiptare për Turqi, njërë të organizume tash, do të thot, edhe e në formën e tilë që gjithë shqiptarët të duhi që për me fitu drejti me shkudrit të rrisëroshin si tërsh ose musliman. Në thot, identiteti komtar aty me njëherë kvehe në identitet fetare. Një strategi e hershme që u përdorë dhe, që adhësa dhe gjithë ditën ka tendensat reinkarnohet në proceset dhe të neshme, po, pa marë si shtaj. Tjetra ishte, në vitin 53-54, një formë shumë e egrë represionit ka qenë aksioni i mledhe së armëve. I mledhe së armëve. Gjoja që të lirohet populata për e armëve të mbetune, aty u zhvillu një represion shumë i egrë gjatë ati dimnit, ku me mija shqiptar u shkët trajtun, ka pas vram, ka pas kështu, dhe më nështë një të rrë shumë i madhe i cili i lash tys procesit shpengulljes së shqiptarve për Turqi. Kjo ka gjatë 2 vjetë. Në këtë nërkohë, kemi edhe një proces tjetër i cili ka ndiku këto proces të shprengullis të shtypjes shqiptarve, ka qenë ndjekja procesi i Prizrenit, ku është bërë një proces si madhë, ku nër qita saj që ishte kriju me mund gjatë vitit 45, 46, 47, 48, Rilindja, Institutit Albanizik, atër ishte të hapura, ishte hapë shkolla nërmale, gjithë ata ju nështru një procesit polisor dhe redaktart, shkrimtar që fillun të një farmënyre të kryojnë një diçkat të identitetit tëne, u vun në shënjesër të shërbimeve polisore serbe, dhe kemi burgosjet më dha aty, e këtë është. Dhe më thonë, kjo period, në një farmënyre vitës 60-ta pak qëtësohet, dhe thotë, sepse Titoja e pa në një farmënyrë se Serbia me politikën e saj në Kosovë po shkon drejt tendenca se kërimi të një Serbia unitariste, ishte Rankovic e tjertë. Dhe kjo ka gjatë dhe gjatë e gjashtë. Në gjatë e gjashtë dhe thotë kemi qërimin e sapëve të Titos me Rankovic.
Kjo është pra periud që mund të merret një periud e represionit ndaj shqiptarëve. Në këtë periud, i kemi edhe shfaqjen e grupeve ilegale, Livizje, cilë në kënë pajtu, për shumëll, 53-shën, 58-shën, kemi grupin e parë, Kadri Halimit, kemi Metush Krasniqit, ai ka qenë një grup që quajtë grupi revolucionar për bashkimin demokratik me Shqipërinë, kështu është quajtë. Po, ai ka përfundu shpejt. Grupi tjetër që është pak më aktiv, cili ka pas një kohezion në të ato zhvillime dhe i vonë, ka qenë grupi Demaqit. Demaqit është burgos, për herë të parë, në 58-shën është burgos, për herë në parë nuk është pash me disa për propagandë më shumë se... Për shkak librit? Jo vetëm për shkak librit, po me gjitha te Demaqi ka paraqit një shkendit e intelektualve cilet nuk pajtoshin me dy proceset atërshme. Shpengullin shqiptarë për Rusi dhe represionin që bohaj... Nga Serbia. Për këto armë që u bonë. Dhe të regon të se me gjitha te shqiptarët kërkojnë një trajtim tjetër, ku drullë asaj që i bojnë në rëthanat e ku Serbia kështë i fjallin kësore. Ka vazhdu proces, atëherë kur gjatë të treshen kemi Burgosja dhe Demaqit me si organizat, me program me tjerë që është organizata revolucionare për bashkimin në Shqipërinë. Aty ka dalë me program Demaqi, është një program ideologjik, mund të themi, dhe arjevë që mas menimi timon e karakterizaj epoka e irredentizmit ideologjik. Nga programi Demaqi dhe deri të vitet 67-68, i kemi disa organizata që faqen, reinkarnuar një nga tjetën grupe që i kjetë Demaqi, dalin për Demaqit, pra kështu jetë disa grupe, ku kërësisht kërkohet bashkimi me Shqipërinë, me Shqipërinë e në Verhojgjës. Dhe thëtë, faktori ideologjik ka luet një rëll shumë të madhë, dhe thëtë. Edhe është një pikpytje madhë historikisht, si është e mujtë një populli që li ka dhona shumë viktima gjatë kohës komunizmit, 44-45, është me 50.000 vrëth, gjatë aksionit të armëve, shpengullit për Rusi, edhe me njëherë të ashtë delë me një opcion të irreditizmit ideologjik. Në është ta mund spigot ma shumë edhe me atë që është mënu, se me gjitha të është luft aftoft, Jugoslavia dhe Shqipëria janë në zonën lindore, është bashkimi sovjetik i cili për një pjesët mirë të grupeve marxist-leniniste janë nësëru, kanë pas model Shqipërinë e në Verhojgjës, dhe mënyrë që ndoshta miket konstelacion mund të krijohet një... Po mungesa informacionet e komunikimit, edhe letemi kjo shqitja e një propagande të reme, të një shqipje të pavërtet? Ajo, mungesa informacionit ka qenë evidente, sepse ka qenë një kufi i mbyllun mes Shqiptisë dhe Jugoslavijë, nëse dikush prej Kosovës ka ikë atje, nuk ka mujtë të thetë, faktisht është bërgosë atje, ose e kunder të aknej. Informacione, nështë të vetëm prej radio se prej këtëne, është ditë se Shqipnia është e mbyllën, është ditë se Shqipnia i prishi mardhanit edhe me bashkimin sovjetik në 55-shën e të tje me mas Rëshovit, dhe kalej mëndej në një kahë dhe ma me kinë. Por, me gjithate, ka egzistu një bindje të këto grupe, se i reditizmi ideologjik aso kohë ishte formulja vetëme që mund kryohet. Dhe kjo është një konstelacion që du të kemi prasysht, se ka gjithu kjo. Nga 66-ja të tje, e kemi një kahë tjetër që përdojë bedalë deti kjo sotit. E kemi kërkesen për barazi. 68-ja, këtë mëllërami, Arankovicit e hapi kutin e Pandorës një Jugoslavi, sepse ta da polidhëm edhe me ata që e pytët ju për titën. Titoja, në përpjekit të ti, se ti të ka qenë diplomat i madhë, një politikan ndër matë shkastit, edhe prej kohës komiternit, luftës ftoftë dhe deri të mos inkuadrimi, ku ka uheshin i pjesë të madhë të vendëve butënore, do thëtë. Dhe në to rrëthana, na kemi këtë konstelacion, ti të ja të shënë të tani, maraveshte me prendimi, në to kanë qenë, që ta kryoj një Jugoslavi federative. Një Jugoslavi që do të largohi për indikimit sovjetik, sepse në 68-shët, si e dini, ka dalë teoria Brezhnevit për sovranitetin e kufizume. Kemi intervenimi në Qekoslovaki, dihet, edhe ishte në krasnim, e gjitha penëve të
blokut lindor, a ne pse Shqipnia doli prej paktit Varshavës, dhe në ato konstelacione do të thëtë titoja e hapi qashtje në federalizmit. Në atë moment të thëtë në Kosovë u hapë edhe qashtja e ndryshime e kushtetuse, sepse do duhet barazohë të avancohë pozita e Kosovës në federatë. A doni të thoni në një mënyra apo në një tjetër që ajo periudhë e Titos është, le të themi, e keqja më e pakët që ka pasur Kosova? Pra nuk e shikoni vetëm si, se ka, janë të ndarë pra në dy kampe, janë ata që e venerojnë. Si janë edhe si njëri që ka jetu në ato periuda, do të thotë edhe periudën si fëmijët e Jarankovićit e të shtypjes, po edhe periodën kur ka fillu emancipimi, hapja Universitetit Kosovës, Trilindja, një zhvillim shumë i madhë, edhe i vetëdijes institucionale po dhe kombëtare, mund thëmë se ndryshojnë. Do të thëtë nga gjatë të shetë, të po thëmë, doli kërkesa legjitime për Kosovë Republikë, kërkesa për barazi. Do të thëtë këtu në shokë ndamjen e dy kohëve. A kanë vijuar vrasjet edhe persekutimet edhe djegjet e fshatrave edhe përgjatë kohës e Titos edhe flitet më pak për to? Dhe më të nga, është e vërtet që ka pas dy realitete në Kosovë. Një realitet mes qytetit, jetës urbane, dhe një realitet mes asaj jetës në provincë që ka qënë e ndryshme përgjatë periudës e Titos. Po shikon, në tash po këthejmë të ajo. Une, periodizimi dhe bojmë mi këto mi qasën politike të thotë. Prej 49 është dhejtë e plenumit Brionëve, dhe prej plenumit Brionëve deri të 31 është e atu tje. Jënë dy dëshime. Gjatë asaj pjesës parë, normal se pjesa rurale ka qenë ma, gjithmonë ma... E shtypur, ma e lëndonë është. E shtypur, edhe kulturalisht edhe gjithë qysh, s'ka pas elektricitet asë kërgjodhe, mësia, dhe ka qenë pashtë presjoni që ajo popullat shprengullit për Turqi. Kështu ka ndodhë. Në qytet ka qenë pak më ndryshe. Por po flasë për këtë periode tjetër që thash gjatë kërkesa për barazi. Aja ndryshon plotësisht pozicionin e shqiptarëve në Jugoslavi. Do të thotë, aty kemi krijimin avandementet e vitit 68. Krijun pozicionin e Kosovës katit e të barabat Federatën Jugoslave. Ndërsa ato 74 e barazun faktikisht Kosovën si njësi federative. Atër filloj emancipimi komtar që mund qëtë, Akademia Shkenca, Universiteti Kosovës, Rilindja, Banka e Kosovës, Kosova Filmi, gjitha institucionet u kryun. Edhe në ato rathana dhe thotë, ne kemi zhvillim kur faktikisht në kodet të rathane dhe qeverisës socialistës që ishte liberalin karasi me ekonomin socialistit tjetër, shqiptarët e kishin gati një autostrad të realizimit të kërkesa atyne për barazin Federatën Jugoslave. Por, këtu duhet në alimit e të të njësha. Ajo pse këj proces undalë, dhe pse këj proces mori një kohë tjetër, sepse të dhe ishën titoja vdishë, sepse dheqin e një mosh shtime 88 vjeqarë, por pa vde këtitoja, ky proces i avancimit pozitës kushtetuset Kosovës Federal dhe afirmimit të shqiptarëve një Jugoslavi, po flasë gjithë shqiptarëve, Universiteti Prishtinës i kështë 30.000 student, ishte një në universitetet më të mëlo një Jugoslavi atërë, edhe Rilindja atjera, në një farmyre filloj të kundërshtohet nga Serbia. Dhe në 68 në kemi Dobrica Qosiqin, aj që e krye me mërëndumin e 96-ës, dolin në komitetës qëndror me ata se tha avancimi pozitës kushtetuse është një thik kundër Serbisë. Dhe Serbia në një farmënyre po e hup në paqë ata që e kështë fitu në ljuptë. Ishtë në konfrontim me Titon. Dhe normal se edhe Titoja dhe Fadil Hoxha dhe këta me shpejtë i kundështu në atë dhe aj u eliminu. Por u dheqja Serbi nuk e hoqë nga mendja se Titoja dhe të shko një ditë. Dhe se ajo dhe e përgaditi Librin e Kaltërt. E përgaditi Librin e Kaltërt cili u hodhë si një farë testit vitin 79. Për audiencën tonë, qëfar është Libri i Kaltërt? Libri i Kaltërt është aj cili filloj 68-shën me reagimin e udhëheqjes serbe kundër autonomisë Kosovës. Por, thash, ai u ra shpejt,
edhe bilim qësi që u preashtu për i parti, sepse ishte autoriteti Titës. Tita ishte shumë i fuqishëm, do të taj disponent e aparatin partijak, po dhe policor edhe tarmatës. Dhe do të nuk ishte kompromis me te, spakon këtë linjen politikë që aje ndishtë. Por, me kalimin e kohës, me krimin disa rrethanave tjera, atëherë libri Kaltërt filloi të krijohet si një dosje e hapur, por që ishte në nërcitar e Serbisë për reagimin mas e që kojë Titoj. Edhe ajo doli ashtu për shkakun. Ishte Biblia atyre që përdorën për mtej, do më thonë. Ishte manuali. Po jo, ajo ishte faktikisht komplet, më dhe në vitin, shkas gjitha saj hapjes e kutis pandorës e dhe demonstratat e të të njëshës. Të të njëshës, cilat në një farmënyre edhe prej shumë analitikëve botënorë, në aso kohë në Gjermania në bëtu disa libra, që Jugoslavia do të mastitos me njëherë do të destabilizohet në Kosovë, sepse ishte probleme se Kosova, edhe pse kishte tretmonin e sis barabart, nuk ishte me kushtetut njësi e shkutën prej Serbis. Dhe këtu është e procesi du të kemi parasysh. Zoti Bëgjovi, jemi në 5 minutat e fundit, shu që shkurtimisht po du një përgjigje për vitet e 90-ta, edhe pse ka shumë u full atë, po i kemi dy ngjarje të rëndësishme. I kemi themelimin e LDK-s edhe daljen në skenë të UÇK-s. Ende sot pas liris, pas pavarësis, ka debat se kush qëndron më shumë në themelit e shtetit. Vazhdimisht ju keni qenë ndër themelues të LDK-s, është një pjesë që thotë që Rugova është ati themeltari i pavarësisë, është një pjesë që beson që Kosova nuk do ishte shtet pa luftën shlirimtare. Qysh qëndron ti si historian po flas në këtë rast mes këtyre dy debateve? Unë mendoj se këto debate janë hapë në mënyrë panatyrshme, sepse lëvizja shtetëndërtuese jona i ka dy pamjet që janë përbashkët, edhe rezistencën institucionale edhe rezistencën armatosën. Dyat e kanë plesunin nga tjetërën. Ato kanë fillu, faktikisht, kur ka fillu shteti paralel, ka fillu edhe koncepti rezistencës armatosën. Ministritin, në atë dyshën, qeveria Bukushit ka pasë dhe ministrinë armatës, ka pasë policisë për. Edhe kanë pasë grupët e para që janë të milu atëherë. Rugova ka pasë një maraveshtje gojore, me Ramiz Alin, ta dhe të nishën, ku edhe unë kom i di ato formase, që të shkojnë në grupët caktume të militantëve tonë të ushtronët që kanë shku, ajë nuk ka qenë dishka gjithashtë serioze në kuptimin e një konceptit ushtrak, por let jetë spaku dhe shqiptar të kenë kartën e tyne, sepse është ditë se kriza i Jugoslavisë ka fillu me luftë, ajo do të përfundojë me luftë. Fati jonë ishte si kriza u lufta hapën veri, dhe erdhë pjesë. Po t'ishte një jugë, atër do t'ishte një të tjetë. Dhe në këto rrethana do t'thotë, është që i përkufizon këte njërë decidive dhe që kjo, si historian po them këtu, është urni i kshnelave i vitit me 24 dhëtorit vitit 1992 i presidentit Bush, i cili drejtohet Serbisë edhe i drejtohet Kosovës, që nuk do të lejohet bartja konfliktit në Kosovë, lija ku që qëtë, po dhe neve në ardëjtua jo se asë jo së dëgudzëni me provoku kërgjo. Aty, ambasadori Amerikan ka ardhë, unë kom qenë dhe ato bisedimi kërë në bëktu, të na kom pas patin që t'jem aty, njërë dzisedive, presidentit Rugova i ka dhanë dekretin e qeverisë Amerikane që të mësë shvillohet kurfar aktivitetit tjetër në këtë drejtim. Ju do të zhvilloni një politik pa luft, nërsa luftën pa politik do të drejtojmë në rrethanat që do të jenë përshtatshme për ata. Në këtë drejtim pra mund të themi se ka qenë një vakum. Një vakum më ndihë që nuk është liu më të ketë grupe, janë burgos atat ministrisë në brojtjes, një që në savet ka qenë kolonel Hajzer Hajzeri më duket, ka qenë komandant të atyne, ajo ka ra. Ashtë një vakum deri 90, deri mas Dejtonit. Mas Dejtonit. Ashtë 95. 95, 96, në veç dhjetë që dhe duaj
përgaditej, masi kjo 95-ën, mësi u zhvillua jo luja në Kroaci, filloi shpërbërja e armatës Jugoslave, aty u thymit i saj, u kriju Bosna, dhe u shdit që kriza do të përfundojnë Kosovë, do të përfundojnë me një luft. Dhe aty kemi aktivizimin e grupeve të para, dalja u qekës, por ato nuk duhet të shikojnë jashtë tani konceptit të mbrojtës dhe vetë mbrojtës, si ka qenë aktiv, po është dashtë pushohet, edhe ata ushtarak si kanë qenë jashtë, me Farkun e tjera që janë aktivizu, kanë qenë pjesë atë sistemit, dhe historikisht duhet të shikojnë përbash, atjetër mandej që kanë artë të konfrontimet, ato në Shqipëri e tjera, tjera, edhe ato duhet me parë në kuadrët asaj se faktori ndërkombëtar, i cili ka qenë i përcaktuar që do të intervenojë në Kosovë, nuk ka qenë interesuar që të ketë një ushtri profesionale shqiptare, sepse do të ndryshonte konceptin e statutit të Kosovës. Ai ka qenë interesuar të ketë grupe të ndryshme, të ketë formacione cilat do t'i përdor për nevojat veta, si ka përdor, por mund të themi kështu si historian dhe si qytetari Kosovës. Dalja në skenë e ushtrisë lirimtare të Kosovës është një ngjarje jashtëzakonisht e rëndësishme sepse ka dinamizu çështjen e Kosovës. Deri atë ne kemi pas luftën e diplomacisë. Mas daljës në skene, kemi diplomacinë e luftës. Edhe, kjo, kështu du të merët këto. Por, historikisht, në nuk uzojmë të të ndajmë. Sepse... Në shkojnë krasë njëra tjetërës, paka shumë. Ato e plësojnë njëra tjetërën. E plësojnë sepse du të njësëm i prepozicionit se qeveria Kosovës i ka pas ministrit. Por, urni Amerikan i 24 dhjetorit, më dhe të dyshët, e ka ndalët. Unë i kom liber gjansisht, por... Se na shpesh këto janë anashkalu për nevojat nërshme, por esenca ashtë se na kemi pas një rezistencë përbashkë. Institucionali dhe rezistencën e luftës. Dhe të përgjubi, të falendrej shumë për pjesëmorin sëtë, një kësështë shfrytësaj rastin që meftu publikon që me e pos librin Historie Shkurter, i cili është edhe në vëllimi, si që shpjegoj dhe të përgjubi, dhe të talizojnë. Sepse fundja këtu është ma e zgjeruar gjithë shka shka falem sonte. Falenderojmë shumë. I falem derit shumë. Shumë falem derit zotë Buxhovi. Ndërkohë që ne do të rishijemi javës që shkon, ju falenderojmë shumë që keni qëndruar me ne deri në këto orë të vonë. Kaloni mirë, natën e mirë, vazhdoni të qëndroni me të shtatë.